gjendja politike në Kosovë vazhdon të jetë e njëjta, pothuajse që 3 vite është e njëjta. Nuk ka vendime të mëdha që janë marrë, demarkacioni pret, asociacioni nuk është realizuar, mirë po në ndërkohë ka filluar një nismë e nismës për mocion të mosbesimit për qeverinë aktuale. Të ftuar sonte në komitet e kam për herë të parë vetë me të Ilir Dedën, themeluesin e Alternativës për Kosovën, i cili është njëkohësisht edhe deputet në kuvend. Ilir, mirë se erdhe. Mirë se gjej, faleminderit shumë. I patëm dy vizita të fundit të rëndësishme, ministri i jashtëm i Gjermanisë edhe senatori miku i madh i Kosovës John McCain. Po. Dy të dhanë mesazhe të qarta, dorën zemër ishte edhe kërkesa atyre edhe për demarkacionin. A ishit ju, a i ndëgjut mesazhet e tyre? Po, natyrisht që i ndëgju mesazhet e tyre. Demarkacioni, unë e kom thonë disa herë në emision të ju, është dështimi establishmentit politik. Po. Qau bon, 23 muaj që mirëm me demarkacion, po, ose që nuk mirëm, ose që nuk mirëm. E kemi mujt 23 herë po. Me u marvesh me zvetit pakten, qysh me zgjith këtë problem, deri vitin e kalun kemi mujt me diskutu me qeverinë e Malit Zi, qysh me korektu pjesën e kufinit e cila kontestohet, po nuk ka pas iniciativë tiju, dhe tash del, du të me i kuptu edhe Gjermaninë edhe Shtetet e Bashkuara, sepse ata kanë dërgu ekspert, cilat e kanë verifiku, që me metodologjinë e qeverisë, si është shënu via kufitare, është bë mire. Dhe më thonë, ata kanë bë verifikim të asaj pune. Unë personalisht kom pas shumë takime me përfaqësues perëndimor, kemi diskutuar për këtë çështje, po në fund, ne nuk mund më të humbim kohë për shkak të pafësisë tonë të marrim vendime. Nuk kështu më duket. Me gjasu paralajmëru për qeverisë që do të vjen në kuvend demarkacioni? Paralajmëru për ILDK-s. Për ILDK-s. Po nuk e di unë si don, a dini praktika e imponimit nuk mundet me qenë e mirë. Çka nëse nesër jemi në një shumicë tjetër dhe vendosim me imponu çka do? A beson që do të mund kthy në kuvend demarkacioni? Po, unë e mendoj që nuk ka diskutim edhe dialog të mirëfillt partive politike për demarkacion. Nuk ka nevojë me i thirr organizatat ju qeveritare, liderët politik, as përfaqësues diplomatik, të na duhet me ekzistuar a kultura elementare politike, cila çështje e cila është e rëndësishme për çdo qytetar të Kosovës, sepse ka të bëjë me liberalizmin të vizave, si ta zgjidhim edhe që të fitojmë edhe ne edhe të fitojmë vizat. Për parë në mënyrë të shkoqur, ministri i jashtëm gjerman tha, nëse ka lënë demarkacioni, hiqen vizat. Pra, nuk pati ku i vuke shumë, se një pjesë e opozitës thotë që është edhe luftimi i korrupsionit dhe ato, por luftimi i korrupsionit këtë dim që është proces, nuk është akt. Pra, disa gjana është vërtet që ka korrupsion. Po, nëse vjen i lirë, partia ju si përfaqësues, ky është votani demarkacioni. Ë, do të diskutojmë. Do të diskutojmë. Pra nuk ka vendim të marrën për këtë çështje. Pa ju. Unë jam shumë skeptik për këtë version i cili ka ardhur i kufirit. Edhe e dim se është bërë me imponim. Po. Dhe shpresoj se duhet patjetër të ketë konsensus për këtë çështje. Unë këtë e kam thënë që 23 muaj demarkacioni nën kupton marrveshjet partive politike si tezat përpara. A beson t'jeni marveshje, shiko, alternativa ju është ndoshta mund të më qenë katalizatori vetëm që mundet më komuniku me dy partë. Mirë po vetëvendosja në nënë, edhe pushtetin në nënën tjetër, pa kush beson që ato do t'ullën edhe do të bisedojnë për këtë çështje, ku ata i kanë armë t'i kanë tashmë në dryezme njëri tjetër. Kryeministri është problem. Kryeministri Isa Mustafa është problem për marveshje, sepse kam betë pengi në shkrimit Hashim Thaçit. Dhe nuk mundet neve një peng, një loj, situate e tillë të na bin këtë pikë. Sepse liberalizimi vizave për qytetarët e Kosovës paradoksalisht ka kuptim edhe geopolitik ka po shkon Kosova. Absolutisht. Edhe na nuk mundemi më menaj të izolium, e shumë prej nesh kemi punu berat që të ketë liberalizim vizave po, për Kosovën. Shumë me vjetë, me vjetë, me vjetë, me vjetë, me vjetë. Për shkak të paftësis të një njeriu, që është kryeministri Mustafa, t'ja shtrinë dorën pjestarve të popullit vetë. Ai duhet të thret njerëz në tryezë, të mirëm i vesh një javë ditë të mbyllemi, e diskutojmë si ta zgjidhim këtë situatë. Mirë, po jeni largu, një anë pjesë pse jeni largu prej lëvizjeve vendosje ka qenë edhe nuk kishte kushte për shtrirë dorë ato dhe gazi glacial është në kuvend, një anë pjesë që ndoshta edhe si një pa fizikisht mja shtrirë dorën ti gazit. A di çish pushtetit i takon gjithmonë me shtrirë dorë. Po. Nëse në atë rast që ka me të vërtet ftesë sinqert, prej kryeministrit Mustafa, që hajde po ulëm i përmirëm i vërsh shpejt. Çka janë të trieza që po zhvillohen ditëve të fundit mes partive politike rangu i dytë që po organizon Naim Rashidi. I organizon. A keni marr pjesë ju? Jo. S'keni pas ftesë sigurisht. Jo. Jo. E po më ne
a keni a ju ka lëmëruar dikush që apo diskutohet seriozisht, a janë, si më thon, teste të funksionimit partive politike me njëra tjetrën? Po, unë e qysh e kuptoj këtë punë, ajo është më shumë një second track, i thojnë. Po. Mundojnë me mrinë dakordancë, por nuk mundet ashtu me u bo kjo punë. Dhe vynë, është turpë për 18 vjetë jetojmë të lirë, mos me pas aftësi me e thirët një qetërin telefon edhe me caktu një takim, ku do të zotoheshim që pam u marrë vesh, nuk përfundon takimi, letë zgjatë sa dënë. Okay. Edhe të diskutojmë në mënyrë racionale. Në mënyrë racionale, sepse gjithë duhet me qeni në funksion të interesi qytetarëve tonë. Pse merr iniciativë? Pse merr një iniciativë me provu mi thirr gjitha folët? E ke ti me vjosën e patë marr një herë një iniciativë. Po, me provu. Ka dash. Provën e fundit me dhënë edhe me. Po nuk kanë dash, te kishin respektu atëherë iniciativën e vjosës dhe timën. Kjo çështje është zgjidhur dhe na kishim lëviz pa viza sot. Po nuk kanë dash. E tash duhet me qenë e qartë kush s'është të dash me u marr vesh. E ta nëse edhe demarkacioni është bërë çuditërisht pjesë të disa kalkulimeve politike, hajde të rrezojmë qeverinë në demarkacion e të shojmë zgjedhje. Hajde këto lojnat tribaliste të partive politike në Kosovë janë të mira, sidomos tyre që janë në pushtet. Kush ma garanton mu, aty, a njerëzve tonë, qytetarëve të Kosovës, që zgjedhjet e përgjithshme kanë me zgjidhje demarkacionin? Kur kush heq? Cila është zgjidhja? Po, gjithë të një përshtypje që një pjesë e opozitës, në momenti që vjen në pushtet, në qeveri, do ta shikoj pak më ndryshe që është në demarkacionit. Pra një farllaj, si më thon Kazus Belli e kanë pasë që ta sa përmenin luftën, dhe ma ne kur ndryshojnë rrethonat, ma ne e morrin. Po, kjo mundet me qenë spekulim, bera. Po, adin, po e qartë, situata qartë. Tash është kështu. E qëndrimi duhet me qenë i tillë. Zgjedhjet e përgjithshme parlamentare nuk e zgjidhin demarkacionin. Jo. Prap që ta njerës kena me qenë. Prap duhet mulë mu marrë vesh me zveti. Mirë, në Evropë nuk e dim që ka me ndodhë. Jo, qartë. Nëse eksiston disponimi tash me në dhavë liberalizimin e vizave. Po dhe Gjermonin sa e patëm që tash të javë dhavë. Mujnë me në thonë, regull e keni bo liberalizimin, po qësë keni bo përparim korupcion e krim të organizum. Edhe në ambesim. Dhe me thonë, pse lider tonë janë të izolum, sidomos ta cilë që janë në pushtet, edhe Kosova është vendi ma izolum në Evropë, për shkak leadershipit vetë. Ata mendojnë që krejt konteksti evropian është cilët mrena kufive tonë, e së është e vërtet. Nuk kanë komunikim me krye qendra, ato të garantojnë, nuk kanë komunikim, edhe vitin e kalium, shtator të tërë, ka egzistu një mundësi që të ecim për para me liberalizim, po në qofë se kuvendi Kosovës dhe të kishtë e miratu një deklarat gjitha partive politike, e cila do të, ku partit politike do të zotoheshin që në periud caktu me kohore, brenda për shembol, 2-3 muajsh, do të asgjidhin këtë problem, do të lëvizaj me procesin liberalizimit. Këte ka refuzu kryeministri Mustafa. Mirë, ju e thatë, nuk ka qështje më të rëndësishme për vendin tonë, pra është edhe rështim geostrategik, geopolitik, jo një viza. Paradoksalisht. Pra, po, paradoksalisht në vitin 2000. Për shkak të ekonomisë dobët, antarësimi sot që mbeje nuk ish pas në efekt më të madh sa liberalizimi vizave. Pra për ne Bashkimi Evropian është lëvizje lirë, më shumë sa ekonomi, sepse na edhe për shkak të mësas. Edhe për shkak të mësas. Qysh me u lidh bizneset nëse nuk mujnë me komunikimin janë tjetër. Pra na jena shumë larg edhe nevojës për me qenë antar me drejtat plotat Bashkimit Evropian. A pe shqyrton idejnë, ose a je ka shqyrton idejnë që edhe një mundësi mja dhonë dialogut, pra me që dy partë nuk komunikojnë njëna tjetërën, me pas edhe një last try, kështë, një përpjekje të fundit për këtë qështje. Po, unë e po mendoj seriosisht me ja u dërgu një propozim, për nuk ko marrë vendim, a do të bëjë këte. Okay. Si ta zgjidhim situatën e demarkacionit. Po. Adin, unë në këtë legislatur, gjatë gjithë kohës që mundu që çkado që ka qenë kontestuese, ose që është duke kontestuese, me dhonë zgjidhjen e cila ku përfitojnë njerëz. Edhe ku askush nuk humb prej partive politike. Çka do të thotë për ty mungesa liberalizimit vizave, pra ku e çon vënën? E mon rinin e Kosovës pikëpari të mersish të izolumë. Na nuk mundemi me, si mundemi na me i folë të rive për integrim bëje, nësa ta nuk e kam pa asë një vend të bashkimit e. Po dhe i rënë i kjeshti lirë, ma shumë ka shëtit baba jem, nështë asë sikur një... Një, printon kanë shëtit shumë ma shumë, se sa gjenerat të resë. Me të rriqe jem. Nuk mundesh me organizu asë gjo, asë me shkollat mesme, asë me fakultet, asë një tur, kur gjo, pa liberalizim. A ki viz? Jo, nuk kam. Pra nuk mundesh me shku jashtë? Nuk, une nuk kam viz, për momentin.
A kanë deputet? A së shtetësi tjetër s'ki? Ja. Unë nuk jam si një pjesë e deputetëve cilët e kanë... A është hipokrizi me pas shtetësinë e dikujt tjetër dhe me bë thirrje që vizat nuk janë të rëndësishme? Po pse e deputeti i kuvendit Kosovës e po mund dyshtësi? Dhe jo që mund dyshtësi, po bëhet apel që nuk janë më e rëndësishme është një pjesë pro lojnat fjalëve që vizat nuk janë çdo gjë për ne. Unë nuk e di a kanë kongresmen as senator në Amerikë i cili ka dyshtësi. Dia kanë drejt mas fali. Në është çështje e Po kjo është çështje e Kosovës dhe një A din të na, fatkecish nuk ekziston opinioni publik, i cili e kapët për një qështje dhe marrë me ndejmë fun. Po është një opinion publik fluid. Sot me ndonë kështu, nesër ashtu, une po e shofë edhe me këtë qëllimin e ri, a është kjo fushata e re PDK-s. Edhe së me besu një parti e cilja 18 vjetë është në pushtet, e cilja del me mision të ri, e harot mision i ri, e para asaj zdiqka kam pasë, me krenou me Kosovën e si mi krenu hish me atë Kosovë cilën e kam pas ata, tash misioni i ri edhe njësht me besu prap mashtrimin e ri. Nuk është po është legjitime pe anës tënë me provu me bo mashtrim pas mashtrim, sa i nuk mundet me mshel partin. E po opinioni publik duhet me ndëshku, sepse duhet me qenë racionali dhe me pa pse jemi në këtë situatë sot. Okej, okay, tash po kishme në këtë tem, i pa më sondajët, u befasova po thuj se për të mirë, për shkak se alternative re me njerëz të ri, nështë ajo njerëz të ri fëtyra të reja, ju jenë në politike dhe ti edhe me muza që një gotë gjatë, po opinionet i keni ma të reja, po në mendimin politike keni ma të ri. A i pritet mirë sondajët, pra me gjithë atë jeni në radar, pra nuk është që... Nuk jur... jemi në rritje. Jeni në rritje. Faktikisht jemi në rritje. Po. Edhe një tjetër cili nuk është bo publik, tash në fund të marsit, na qëtë edhe ma naltë. Edhe kjo është e natyrshme, na jemi në proces të konsolidimit, nivel komunal, na dhe rritëmi, sepse njështë të shojnë, kemë për e zgjedhim, ose kush po bashkohet me alternativë, dhe kush po vendos të themelu si alternativës. Adin që është, të shofim, sondajët jënë matje e një momenti politik, mu masën ti më intereson, ose mbrengos gjysma elektoratit e cila nuk deklarohet për këndër me votu. E ata kanë me qenë përcaktues të fitusit në zgjedhje. Po dhe si shumë interesant, në Serbi u majtë në zgjedh, fitoj Vučić me 55%, ta shkejt Serbia në protesta, që pse fitoj kë, abden, ata abstenun, pra ata e mundësun fitore njërit. Se najtë në shpe. Se najtë në shpe, edhe kur u qun të hanën më nxes, e pon që ko ka vendos edhe pata. Edhe në venin tonë, që në kohë gjatë. Ja, unë kom pa një vedisim të një shtresë njërit. Këtu. Në Kosovë, cilë të kanë kuptu, që në qofë se rinë në shpejë, thonjë, s'pa më interesonë hiqë procesit zgjedhori, jetë atyre për botë maj keqë. Mërën pjesë apo jetë. E pëse s'dalin që ata? Pëse, anu, njën papërfatsum, a janë demel, a që është? Jo, një pjesë njëtë e papërfatsume, një pjesë jënë rrugovistat e vjetër, cilët nuk identifikohen më me LDK-n, një pjesë janë absolutisht zhgënjy me gjithën politikë, dhe A dini, disa për i nesh mundohemi me shembul me tregu që politika nuk është pjesë pasurimit individual, edhe që është shërbim, edhe kështu du të me qenë. Edhe me dhe që një ditë kjo koncepti gjeneratës të tre... Qëka i një kam sëni rrugës, temi muza, pro, qëka i një kam sëni diqka të re gjatë këtyre përbaldjeve të reja tash me një informacion të ri politik? A kona i sen që, po thoni që edhe që kjo ka interesant, edhe që kjo që se kena ditë ma herët, a ka risi tila në takime? A vullneti, Ja, është vullneti njerëzve me u angazhu politikisht, kuptimi i njerëzve cilët në serin ana është qëtër kush po vendos për ta, edhe një forcë e hatashme e njerëzve cilët nuk lodhen për e angazhimit për ndryshem. Unë du me thonë diçka, i të kërkesa për një Kosovë normale, para me nobërat për çka flasim në vitin 2017, na përdojmë Kosovë normale. Ta. E kur s'kemi me undalë, deri sa të mbrim Kosovë normal. Ha. Kosova normal është vend ma i zhvillum, se sa që është, me perspektiv të rinisë dhe me përkrahjet inovacionit të ndërmarsis, me të vërtet me sundim të ligjit edhe fund klientelizmit, fundi edhe nepotizmit edhe klientelizmit. Kjo është. Në Kosovë cila, ja përmirëson, ose ku qytetarë të venit nuk du të me njofë dikon për me pas mundësi me u zhvillu, edhe ku sektori privat është shumë ma i fuqishëm sa që është sot, po edhe respektohet ligji i punës në sektor privat shumë sa që respektohet sot. Ku i keni, dhe tash, ka jeni zgjënu si alternativë? Jemi në gjitha qendrat urbane, edhe në 5 komuna
pak më të vogla. Okej. Okay. Aty jemi. Pra në 7 plus 5, 7 mëdhajat dhe 5 tjera më të vogla. Po, dhe jënë disa bërthama pak më të vogla në komunat e tjera. E cili është, pra në fund a keni më mbledh krejt? Prishtinë kemi më mbledh gjithë. Kur e keni agendën, cili e kalendari? Po shumë shpejt, brenda disa jave. Brenda disa jave. Po. Ka fillu një iniciativë e nismës, një nismë e nismës për një emocion të ndryshim për rëzimin e qeverisë. A jeni pjesë soj? Sot që më taku zyrtarisht me zotin Fatmi Limaj, kemi diskutu, kemi pas diskutim bajagit hapëm për këtë qështje. Nesër e kemi mledhjen me përfaqësues të degëve të alternativës, pas ditë në orën 4. Me përfaqësues të degëve të alternativës, pra këtyre 12 degëve që janë? Po, do të takohemi në Prishtinë dhe do të marim vendim bashkë. Bashkë. Çata Fatmiri, a janë edhe parti tjera opozitare pjesë e kësaj, a kanë pranuar? Jo, unë kisha pyetje tjera. Çfarë pyetjesh? E kisha pyetjen, po për mua ky që është se na gjithë po dimë që kjo qeveri duhet me ra. Po. Kjo qeveri faktikisht e ka shumë kabodame në Kosovë, jashtëzakonisht shumë. Po du përgjegja është në rregull na bjen qeveria, po cila është përgjigja e opozitës në zgjedhjet e reja parlamentare. Të më thonë, nëse ne gjithë dimë që si subjektet veçanta jemi të pamjaftushëm për ndryshim, sepse asnjë prej nesh s'mundet me i marr 50%. Qartë. Edhe s'kemi nevojë me gënjy popullin, me thonë unë kam i fituar zgjedhjet. Atëre, çka është oferta jonë? Nuk është në interes të kujt, edhe mas pakti duhet me qenë, ose unë mendoj që ekziston një vedi e më e madhe se sa në vitin 2010, kur urzu qeveria para kohë, që ka qenë qeveria PDK-LDK, edhe më në kaos e mbjetjet votave, fitoj PDK-ja prapë. Ma merë menja që ekziston një vedisim shumë më i madh në këtë pjesën opozitare, që na nuk mundemi me rranë gratës këtë njëjtë, edhe që duhet pregatitet një ofertë shumë serioze. Opozitare. Opozitare. Edhe, cila ishte përgjigja Fatmirit? A është kjo e organizume, a vetë një ide, shkendije ti ide, edhe a keni këtë plan, pra, apo për nëtë opozita me bo këta që mas më rogë gratës këtë koalicionit? Qërë diskutimet janë matë leta janë me Fatmirit. Po, është ma... Sepse ajo është gjatë në politikë edhe ka... e kupton momentin edhe po. Situatën edhe rrugdaljen. Është fatkeqësi e madhe që nuk është zoti Haradinaj në Kosovë sot. Me mërmenja që kishin me qenë diskutimet matë shpejta, shpresoj që shumë shpejt do të kthehet, me 27 prill po më duket po e presim të gjithë. Edhe shpresoj edhe njëherë që familjes Haradinaj mos t'i ndodhë më asgjë e keqe, sepse shumë kanë dhonë për Kosovën, edhe në liritë Kosovës kanë hekë shumë. Edhe printe Ramushit, me atë që ka ju ka bë, që a pindodh Ramushit gjithë kohës. Duhet të diskutojmë, për duhet të diskutojmë me një vizion shtetëformus. Adin, nëse na hymë në diskutime, unë e pedu këto, ti pedon ato, atyre smuj me hecë për para, sepse momenti është kritik për me fillu demontimin e strukturave që dhe të kanë kapë shtetin e Kosovës. Okay. Ndryshimi i pushtetit, me fjalë tjera, tjera parti politike duhet me qenë qeveri, jo këto cilat janë sot, dhe na duhet para qytetarëve, para zgjedhjeve, dhe para fushatës me dalë me kush është garnitura, e qasaj qeverie, e cilë nëse bohët, na, një ofertë po opozitare. Ju, nisma, okereja, okeja, vetëvendusja, prospektri opozitarë. Gjëse na dojmë me pasë në ndryshim qeverisës në Kosovë, e dojmë. Gjëse na dojmë me pasë rritje ekonomike, e dojmë. Nëse dojmë me liftu korupcionin, e dojmë. Gjitha këto duam t'i bëjmë. Atëre duhet me i tregu popullit me kënë. Kush është njeri ju cili do tjetë kryeministri i jonë? Kush janë ministrat? A do t'a ullim qeverin 12 veta? A do t'vazhdojmë me depolitizim të bordeve të agencioneve publike? Ato të asgjarojmë marveshin me Britaninë e Madhe për që të kemi komplet depolitizim të bordeve, sepse mo me thonë do të depolitizojmë, zbeson kush, të ushë me garantu një marveshje, e kur të garanton një marveshje me një shtetë tjetër, ti hynë obligim, dhe s'ke qare pa e bo, duhet të regojmë që ka ndodhë në 100 ditë e pare, cilat që ndryshimet legjore, cili është shumë e fondit për
ndërmarrësi që duhet bëhet dhe inovacion, dhe zhvillim ekonomik, dhe bujqësia, dhe kriteret për të marrë. Çfarë njëri grupi njerëzve profesional do të jenë në bikëqyrje të asaj, çka bëjmë me trepç, çka bëjmë me investimet huja, lufta kundër korrupsionit, zbatimi i konfiskimit pasurisë të paligjshme. Adin, nëse na nuk, mos qasma ne edhe për shëndetësi edhe për arsye. Nëse na zdalim me këto përgjigje, s'ka me pas ndryshim Kosovë. Tërë ndryshimi është serioz. Edhe duhet ndryshim çdo aktor politik i cili e don atë ndryshim, që të hek dorë pak për interesave të veta partijake. Unë këte e thom 7 vjetren. Do me thonë, kur gjo tres jëmë të tregu sot berat? I lirë deda që to gjo na i po që 7 vjetë. Amo tash vëmendë pro që ake po që 7 vjetë është diska tjetër, tash jena me gjos në javët e fundit para zirë. Përse njerës mo nuk po shpresojnë në PDK e LDK, për këtë arsye na, cëllët jemi në opozit, kemi përgjegjësi shumë atë madhe. Po, me numra nuk jeni keq opozita, pra nëse i shikon numrat... Po, shmëritjet konstante. Pra, Ramushi sillet e 5-16, që vetëvendusja ndoshta 1% ma pak, 1% ma shumë, ju 3-4%, Begjeti 5-6%, 4-5%, nisë ma qashtu. Pra, kërë ja fshen numrat, ju e imuni këtë dy partit bashkë mu bo, pra, si opozit. Qa pjë pëngën mu bashkë mu? E qëre, mas pari, unë të kom deklaru që asë gjithë kohës, koalicionet para zgjedhore në alternativë kam i vendosë alternativa vetë. Na duhet me i pasi cilat janë preferencat e njerëzve, edhe duhet të respektojmë, do të jetë vendimarrje përbashkët. Më thonë, kjo është një gjatë tjetër. Unë sot s'mund të flas në emën të iniciativës alternative. Edhe, e qarë. S'muj. Po atë që ka kom thonë në vazhdimësi, është që në qofë se bëhet oferta opozitare, duhet me qenë konkrete. S'ka më na pëdalim bashkë me hekë, këta pri pushtetit e ma zgjede me mu bo pike 5 me zveti. Ja. Nëse dilet bashk, duhet me dalë me tregu kush ka me qenë i pari i qasaj qeverie. Kush duhet me konë si pas teje? Pra, a duhet me konë një përfaqësues i një subjekti aktual politik, se vetë vendosja ka dalë me Albin Kurtin, kandidat për kryeminist? Apo ju... Jo, unë mendoj që njeriu duhet jetë një njeri i cili nuk është në subjektet politike, kryeministri i ardhshëm, nëse dilet me këtë ofertë. Pra, kjo risi që me thunë, pra, ti po thunë që as i vetëvendus, as i Jokës, as i Jokërës, as i Nismës, as i Juri, pra ju dhënë me gjithë një figurë, unifikuse. Cilja ka kredibilitet edhe jashtë Kosovës, sepse bolmo me figura cëla s'punë me dalë jashtë kufive të Kosovës, ku partner tonë në përëndim kanë me editë që Kosova me të vërtet do të hesë për para dhe atë e reflektojnë kryeministri jardë, që kanë duhet të qesim na, edhe unë mendoj që duhet të ashtë, kjo është personale, 12 ministri tjerë. 12 ministri. Ska nevoj për asë një ma shumë, Kosova si veni vogëli, mi aftojnë 12 ministri, kush do t'jenë barcit e këtyre ministrive, dhe qka do t'bëjnë ata, na duhet me dalë konkretisht para njerëzve me të regu qysh kemi mi andru jetën si qeverjeri. Në qofë se bohëm i bashkë. A mundet... Mirë, kur për preqe mojë në zedhët mas përgjegjët e përgjegjëshme? Zdihët se ajo nuk është, ajo nuk në varët vetëm prej partive politike në kuvend. Nëse mocioni kalën këtë muaj, këna zonë dhe pipë dhe kësë, pra Shukri Buja, Shajb Muja, një numër i madhë që për më shtesin, pra nuk është... Ja, është një numër i vogël. Ata e në 3-4 deputet, për dhe ka 37. Mirë pa të atyrës për fullin, pra nuk u rikëthin temat e vrasjeve politike, tash imaginë në mas 18 vjetë, prap LDK-ja mas i hangër një 3 vjetë bashkë me PDK-n. S'kan më kredibilitet LDK-ja me folë për vrasje politike, se kanë kryeministrin e kanë ministrin i punëve të mrenshme. Jo, kredibilitet nuk kanë. Ata duhet, nëse me të vërtet dojnë me i zgjithë vrasjet politike, e është në interes të Kosovës me u zgjithë vrasjet politike, sepse po na me të plage hapun, është dash duhet me pytë ministrin e punëve të mrenshme edhe kryeministrin, çka keni bojë në qeverinë e juaj për zdyti, se e kanë pasur edhe herën e kaluar, për me i zgjidhë këto qështje, që ka keni bo? Apo ja keni lonë gjykatës speciali? E qartë, po këto pi përmenin vrasit politike, jo përmis bërë vrasit politike, po janë ka përgatitur opinionin për zgjedhje tjerë zakonishme. Pra, vrasit politike zakonisht përdore në fushata zgjedhore. Si beson më kush udhëtësis të tanishmet LDK-së që e ka seriosisht për vrasit politike? Jo, po vizitat në për komuna, edhe egzistën një energji, pra unë po vrejt një energji që gjitha partit politike pëthuj se përves LDK-së, e cila ka deklaru vazhdimisht që mirena me reforma ekonomike. Kryeministri po thot që zhvillimi ekonomik pipengon dikujna, se po ka zhvillimi ekonomik këtu, edhe, po du më thonë,
Nëse gjatë prillit kalon mocioni, që shkon me kushtetut është 25 ditë mas dërzot qeveria dhe të mu organizu zgjedhjet? Po, nështë ta këshin mas mirë ti mullë partit, mu marrë vesh kur mi majë zgjedhjet, vetë. Jo me shku në kësi proceset shpejta. A di që ka prit me qenë reziku. Në shkojmë na shpejt, unë zbesoj që KCZ-ja, apo nuk e di sa mundet KCZ-ja me menagju një proces të shpejt zgjedhor. Se di. Ata e në të pregatit përgjede komunalje në nëntor, por nuk e di a mundet përgjede 45 dit. E fundi që ka na vynë neve është vjedhja e re industriale e vota. Po më të arrojmë një sanë. Haradina i përthot që na i nga të gatshëm për zgjedhje në gjdo ko. Neve në opozit, gjithë thejme jemi të gatshëm për zgjedhje në gjdo ko. Jo, në opozit në Shqipni përthot që na të gatshme. Pra, egzistojnë të gjona në rajon që përshkojnë, apetin, vena-vena opozita, vena-vena qeveria, po aktualisht ajo që Adina në Kosovë. Pra, egzistojnë një tendencë e heshtur e PDK-s pro zgjedhjeve, se zoti Veseli u nominu për kryeministër, pra aktualisht e kena njët nominu me një që është kryeministër, e ata kanë rastis me qenë bashkë në koalicion. Pra, PDK-n me nuanca pro zgjedhjeve, Aken e Ramush Haradinajt publikisht pro zgjedhjeve, mocioni i nismës, edhe nisma është pro zgjedhjeve, vetë vendosja ka thonë që i nëjnë atë gatshëm gjithë ku për më shku në zgjedhje. Pra, vetëme që edhe ma tutje insistën është LDK, që thëtë s'ka nevoj për zgjedhje, edhe kena bashkësi ndërkombëtare e cila është skeptike. Jo, besom, ja, mesazhi i ndihmës e vendës sekretarit shtetit Amerikan, me cilin jam taku edhe unë, nuk ka pas skepticizm, ka qenë mesazh i prem. Po. Shumë ka qenë mesazh i prem. Mirë po. Edhe i qartë. Mesazh i prem edhe i Amerikanve ka qenë edhe demarkacioni, po fort nuk pivesëm. Kryesht puna për interesat ngushta, i ngojmë segmente të caktuar me çka do na mbi. Jo, po demarkacioni është problemi PDK-s, LDK-s. Mirë po, ka qenë një apel edhe për forca tjera, më vëtu. Dëgjëm, opozit, kur t'i këshyrë me numra, 120 antarë në kuvend, 31 ka opozita, 89 ka shumica. Mirë po, logika 2-3 t'ave i lirë, ti si deputet DN, nuk është që më konë koalicion i malë, sa është me të posë unitet, pra nuk është qërësia që a i ka numrat i së kanë. Dhe në 2-3 atë është me ndu për vendimet mdhaja që du të me posë një unitet të skenës politike. E po uniteti sa që jenë veç dy parti, jënë që. Po që të po thamë, edhe demarkacioni as opozita nuk mundet më shpajsu. A din që shune mende që duhet me pas, duhet filloj një seri e takimeve të subjektëve së latjo në opozit. Dhe të zhvillohen opcionit si të ecët për parë. Po. Kjo mende që duhet jetë ajo e pare, që duhet të ndodhë, paralelisht me mbledjen e nënshkrimeve të mocionit për rëzim qeverisë. Kjo është, për mos besim faktikisht. Duhet a shofi dhe nuk mu... Qka ndodhë nëse na dalim zgjedhjet gjithë veç e veç? Ta shumë po pysë. E qartë. Gjithë po hymë kuvend dhe po fiton PDK-ja prapë. Më falni, po... Pse me PDK-ja nuk mundet mo me qeverisë në Kosovë. Bolli ka pas 18 vjetë qeverisë. Mjaftë. E qartë. Duhet marrë dherit e rotacioni qeverisë. Për këtë arsye... Statistikisht ki drejtë. Po thëmë, për këtë arsye është jashtë zakonisht e rëndësishme në që fëse shkotë në rëzim të shpejt qeverisë në zgjedhjet shpejti, cilja është oferta jo. Kjo është ajo që ka duhet të jetë në interesin tonë pasi që jemi për ndryshime. Si po thua, rëzim shpejt qeverisë? Pa emocioni... A jeni për emocionin? Nesër me rëdvendimi, po, parimisht, a menoni që mujna më shku në zgjedhjet në qëshorë? Une kisha pas dëshirë që partit politike me ullë, me gjithë, me vetë me vendosë, në takim kur do të mba në zgjedhjet, me i thonë mundësi edhe KCZ-s me u pregadit Mirfilt, edhe aj proces zgjedhor me qenë i pastër si 2014-ës, ku s'ka me pas vjedhjet votave. Kjo është me rëndësi. 2014-ës s'ka pas vjedhjet votave? Nuk ka pas vjedhjet votave 2014. Ka pas më rëndshme me mes partive politike? Ato nuk kom pa unë fakt. Po partit njëna tjetër, si 2010-ën, nuk ja kam vjedhë. Të më thonë, na nuk duhet me pas qartë, cili është vullneti i qytetarëve. E për me pas këtë sëqarim, duhet partit me ullë me u marrë vesh. Cilja, sa kohë i vynë KCZ-s, besom që i vynë ma shumë se 45 dit. Për më pregadit, po, nëse dojmë zgjedhjet pastra, edhe cilja është ajo datë, qaq. Edhe me u bo një kod i mirësjelljes në fushat. Okej, tash. A dim pse? Sepse partit politike i kanë armicu njerëst. Njerëst tonjën të armicu me zveti përshka këtë mardhonjeve hertë mira, hertë këshijat, liderve të partijet politike. E, tash, na nuk mujnë, kjo është kulturë fisnore politike, tribaliste, kështu secët për para. Adim, politika duhet edhe me i pajtu njerës.
Po dhe veç nuk po shihet që po ofrohen brigjet, ato po thuj se po larguhen. Po fulëm, shiko, kur fulëm për politikë, qeveria dhe opozit, i kemi nëmëra një partinë matë modhe opozitare, që është Vendosja, edhe partinë matë modhe qeveritare, që është PDK-ja. Pra, është po thuj se dhe naive me prit që ato dyja me një moment, apëtin, madje madje ironikisht dyjat barabarsisht po thuj se janë papranushme për bashkësinë ndërkombëtare, pra, njëna për korrupsion, tjetra për ide të paprovume dhe matutje në territoret tona. Qysh mundet kjo, kjo administrilës në kuvend s'kanë mujtë me bo? Pra, atë... E, duhet edhe për kuvendin ashtë më marrë, vërsh, hiqë duhet me bo presion. A, gjuhë linquse, denigruse, në munges të argumenteve, nuk bën me pas kuvendin e Kosovës. Mm-hmm. Kur mo, asë njëherë. Me këtë legislatur, le tjetë fundi që asoj gjuhë. Mm-hmm. Nëse s'ki argumente, dalë të ashtë po shoj, ajo është ajo, më përdor gjuha në kuvend e cida nuk përdo të në rrug, nuk është mirë. Okay. E du të mu zotu që s'ka mu me pas diskutime t'ilë. Kurs, ose qasje t'ilë, du të mu bo, na du të mu bo presion, gjatë gjithë kohës. E një pytje, në mesin e opozitës, pra ti takosh, ti foli edhe me vëzvendusë, si ki probleme, edhe me akaren e bëgjetit, edhe me nismen e fatmirit, edhe me aken, a ka vullnet mes këtyre mu bo bashkë? Nuk kom diskutu këtë punë. Se ke diskutu? Jo, këto se kom diskutu deri tash. A për ta mërë menje që ka vëllet? Nuk e di, ja, pa diskutu, asë pëdu, asë më para gjuku, asë nuk e di, po, nuk e di. Po, ti me vetëvendusin s'ka shumë që e da, pra, largimi jëtë për vetëvendusjes, tash një, pra, njerë mu largu, ma ne me bo një klub më të madhe, mu bo bashkë kapet, për shka e da për vetëvendusjes? Pse të ma bon këtë pyqje? Jo, po, du më tonë që uniteti, pra, ti e largu për aty për arsye parimore, po besej. Atë këtë Kosova e dim se më largu për vetëm. Pedi, po ideja është kjo, dhe me amenon që ata, nëse që aty e do, ata do të pranojnë që një formacion tjetër hipotetikisht, po thamë. Nuk përdu hipotetikisht me folë, se po më duket që na jemi para një situatë shumë serioze. Mm-hmm. Qëre, tha që na ka dëmtu jashtë zakoni shumë me iniciativën e ti, me avanturën e ti për ushtri. Pse? Pse? I ka forcu kundërshtart shtetet antare NATO për ushtrit Kosovës. Pse? Në takimin e fundit, Delavi i tha brani mirë i zëvendës kryeministrit, unë isha aty i tha nuk keni drejt veto për ushtrin. Pra, s'kan dhe drejt veto? Na jo, ja tha publikisht edhe. Po se kan. Po ato e kanë thonë edhe ma herët Amerikanët. E tha dhe në debat me... Po pse u desh me marë aventur politike për me ditë që ata s'kan drejt veto? Jo. S'kan po, një anore kemi ditë berat, çka duhet me bo për me mri me marë ushtrin fund vitit. Tha që me aventurat e tia, pra po përsejt fund vitit, pe i Delavis tha në fol, po, tha unë jam optimist që këtë qështje do të mbyllet në fund vitit. Sukses shumë fund vitit. Fund sukses shumë. A din sa shumë pun du të me bomi i bëjt qytetet antaret NATO se da t'jon kunder. Mm-hmm. Nuk e kemi pas që aqë fështirë në janar, kur e kemi ditë gjithë si jesët për para edhe tash. Mm-hmm. Për shkakt avanturave politiket një njeri ju. E cili do në gjithë qysh me metën skenë si dikush e më fund, kujtje përgjëtësia i që u tërhoqë, ai po thotë sim tërheq, veç e kena suspendu, mi a dhoni mundësi amerikanëve. Me vërteta, mi a dhoni mundësi. Ka tërheqë piku vendi, çka është domethënë? Jo, nuk e tërheq. E çka është? E ka thonë që mi a dhoni mundësi që serbët mu pajtu. Gabim e ka, sa i spojtim procedurat në kuvend, pra. Ato po të garantoj që si din. E, masi që nuk i din procedurat në kuvend, e ka tërheq ligjin piku vendit, le të thotë ai çka don. Qysh ka thonë çka don 3 javë ditë që unë marr vesh me amerikanë, në fund u dash me tërheq. E më tregu që sot e më on pozitën që na e kemi ditë janar. Po cili njeri e bën këtë punë politik? Asnjë njeri i cili mirët gat me politik nuk ishte më bën i dam tiu, se na jemi ton për ushtrinë e Kosovës. Ton dojmë që Republika e Kosovës me pas ushtrinë vet. Edhe një gjë që është shumë pozitive te qendrimi perëndimor është ky. S'kena nevojë më marr vesh me Serbinë, edhe s'ka më çën pjesë e dialogut në Bruksel ushtria e Kosovës. E qartë. Është me rëndësi për neve. E ata e kuptojnë këtë. Po, çka duhet me ndodhë, e këta e kanë thonë, sidomos përfaqësuesit e administratës amerikane, është kështu, tona partitë politike në kuvend kanë mu marrë vesh për ushtrin. Mm-hmm. Jo, për biju në iniciativën ti për krahme. Keni mu ullë, keni mu marrë vesh që shme jesë për para. Tona partitë politike, edhe keni me punu me bashkësitë minoritare në Kosovë. Mirë po i lërë. Nuk është veç përfaqësues politik, partive politike, bashkësit etnike. Mm-hmm. Duhet me shku në vendbani me tyne. E me i tregu që si jemi të e bo ushtrinë kundër tyne. E qartë, ka fillu një kampanjë të tjilë. Po vrej, ka fillu një kampanjë të tjilë. Jo, po, i lërë. Nuk ka kampanjë të tjilë. Ti këthejme edhe një herë qështjes, pra, opozita, e qeveria aktuale, e korruptume, e kriminalizume. Tha që në momentin e caktum u tërhëq, pra, kur Amerikanët insistun, ajo tërhaq. Pra,
e kemi një klasë korruptume të cilat din mu sill me varësinë ndërkombëtare në momentin. Ne kemi një opozitë. Ja, që unë mendoj që nëse që të ecim kështu. Nëse jemi të bindur që qeveria bën në kuvent. Paralelisht me këtë, unë si Ilir Deda, deputet në kuvent Kosovës, besoj që na duhet ta kemi përgjegjen më një herë cila është oferta e jonë. Nëse qeveria bën kuvent. Po. Cila është oferta e jonë me përndryshim në Kosovë? Jo individuale, se na, dhe më thonë, folja ma herët, a se shojmë na përfundimin e dialogut me Serbin, na duhet me e tregu këta, pa tjetër. O ka përflitet, e përmendit tash e së fundmi edhe Daniel Server, edhe o ka përflitet një format i ri me gjas. Dy prezidentat me maj dialog. Jo, një paket, pra dialogut përfundot me një paket të përgjithshme, pra të heke dorbi dialogut, kjo është e ideja Daniel Server, i cili po besej që nuk e banë krejtë kokën vete, i cili tha që kjo do të më përfundojmë një paket total, pra që të mos jetë. Po diçka është ajo marrëveshja e obligueshme ligjore për normalizimin e marrëdhënieve. Po, normalizimin e marrëdhënieve. Po mund të bëkon, po ajo çfarë do të insistojë. E kanë opozitën, s'po tham që jeni vetë ju opozita. Jo demarkacionit, jo asociacionit, jo dialogut, aty çfarë është. Pra, e kanë opozitën, e cila i thotë ju më shumë bashkisë ndërkombëtare sa i thotë qeveria. Çdo kundër ajo ndodhe kundërta. Pra, është qeveria ka po probleme me varësinë ndërkombëtare. Unë mendoj që na duhet me dal prej pozicionit mbrojtës në atë. Po demarkacioni në këtë mënyrë, 1, 2, 3. Po se kena një këta? Po në regullë të, okay. Unë shpesë që do të andim. Okay. Asociacioni, si pas asaj shka ka thonë gjykata kushtetuse. Qajo. Këtë qartë aja. Me po përgjit dhe asaj. Cila ke pika e tretë? Dialogu me Serbin. Dialogu me Serbin. Dialogu me Serbin. Cilat janë çështjet esenciale që do dojmë i zgjidhë dhe për sa kohë dojmë e bëjmë këtë paketër marrëveshje. Që ashtu bëhet politika. Do të thonë, jashton postone kushtet e tuaja, cilat i ke. A mirë, a janë kritika tuaja këtu për opozitën që si ka bodë? Jo, kjo. Që si ka bodë tash këtu? Pa qëre, po unë veç nuk po kom qef na me qenë në mënyrë kaotike me rëdzu qeverin edhe në kaos me shkun zgjedhje, sepse në kaos dihet kush përfiton këtë vend, ata që kanë përfituar 18 vjet. E nuk. Nëse me të vërtet ndodh 2010 prap, ose përfitimi i këtyre në kaos të mundshëm, atëre nuk kanë me qenë veç ata përgjecë për atë kaos, për bashkë përgjecë në bojnë edhe gjithë dhe veneve tjerve. E na duhet me do, nuk mundemi mi bo gabime të njajta dy herë. Pra, pak rezerva pas këtë që përzgjedhë mu mojtë në fatë shpejt. Jo, pre, unë nuk paramenoh ma në zgjedhë të Kosovë, që me akuzojmë njëri tjetrin për vjedhje, dokumentojmë njëri tjetrin, dokumentojmë që ka pas vjedhje të votave, edhe që ka ndodhë në Kosovë që atër. 2010 asë bërë me u përsërit. E na e jemi mësu që në këto proceset shpejta, gjithmon ka pas vjedhje. E po jo të lutna. Bolmo me këtë tim. Nuk po du mo me mendu për vjedhje të votave në Kosovë. Se kur kusht nuk menon në rajon që ka vjedhje të votave, në vendet e tyre, ata ka necë për para. Po da jasë nuk është opcion. Bon edhe na me thonë, nuk është mo opcion. Veç në tërë shqiptare flitet për vjetët vë, të aktualisht këtë rajonit. Veç të na në Shqipni edhe në pjesën shqiptare të maqedonisë. Pro na edhe ma tutje kena kontradikta me... E po na duhet me dalë jashtë a qasaj të pak nësi Kosovë. Nëse të tjetër kush nuk ka pikpytje në rezultat zgjedhor, duhet edhe të na mos me pasë. Qysh më rjetë, kjo duhet mu marrë vesh, na duhet mu marrë vesh. Cilja është data e cilja i lejon këtë qësës me majtë. Adin duhet me qenë matë pjekun politikishbë, duhet me qenë shumë matë pjekun. Edhe me ngjall energjinë të njerëzve me dalë me votu për ndryshim. Okay. Kjo është shumë e rëndësishme. Një pyetje, një numër i madh posaçërisht ndërkombëtarëve, gjitha zhvillimet këtu në vendin tonë i lidhen me tribunalin special. Po. Pra ka opinione që edhe thotë që me ushtrinë, edhe kjo, edhe ajo, janë dyqysh të lidhura me tribunalin special. A ndoni këtë opinion? Unë mendoj që shumë veprime politike janë të lidhura me çka mendojnë njerëz të cilëtion institucione për tribunalin special. Okay. Të më thonë, për ta është, se na nuk e dim kur kush ka me qenë i akuzum për i gjykatë. Nëse e bëjmë seleksionimin e nga TV Dina, pra, LDK-ja s'do tjetë e akuzume, nuk do tjetë alternativa e akuzume, nuk do tjetë vetëvendusja në masën e madhe, pra, paka shumë dihet për kush... Nuk, na nuk e dim... Është nuk e dim individ. Nuk i dim me emën të përveqëm, mirë po dim që shtabi përgjithshëm që aty ka musil, dikon të shtabi. Pa është shumë ma me rëndësi, që na të përgadisim përgjigjen e përbashkët masi që të ndodhin që ato arestime, kur do që të ngritën akta kusat. E po ideja është që më mojtë zedhe para sa të një arestime. Edhe që ka kanë memri,
që spaku ja konspiracionin që sillet. Pra është ideja që po mesim nam pushtet e mani... Edhe manemi për cilë me një goodbye për aeroportit kryeministrës apo Isa Mustafa kur shkon hipotetikisht prezidenti ose dikush tjetër i kësaj natyre, sepse në tribunal special thotë që do të ketë edhe vrasje të LDK-s. Po, do të ketë ato e dim gjithë. Okej. Po. Tash do të ishte bukur bizare që përshëndetjen e fundit në aeroport mi ia dhan kryeministri Mustafa dikujt i cili akuzohet për vrasjen e njerëzve që janë te LDK-s. A besoni që mundet më ndodhë niksi, pra edhe bashkia ndërkombëtare din qartë që kjo do të ishte një ndarje tragjike. Na duhemi me përgatit opinionin publik që akt akuzat kanë me qenë të rona, okay. Cëllat kanë me na dëmtu në një mas, si shtetë. Edhe na duhet me u marrë vesh me zveti, cilja është përgjigja jonë për mos me u dëmtu legitimiteti i shtetësisë Kosovës. Sepse po flasim për krime ndaj njerëzimit edhe krime të luftës edhe krime edhe pastrim etnik, qysh e kanë vlerësu ata në gjykat, në tribunalin special, për periudhën me njëherë pas luftës. Mm-hmm. Apedin, mm-hmm. Kjo nuk është për korupcion. Kur kush për korupcion s'ka me u arestu, E shumica njerëzve tonë menojnë, e popullit tonë menojnë që për korupcion kanë mu akuzu njerëz. Jo, së është ashtu. Mm-hmm. Do me thonë, nëse çështja është qatë serioze, cilja është përgjigja jonë e përbashkët politikë e Kosovës. Për mu është kjo me rëndësi. Mm-hmm. Nuk mund në nesër me ndëgju që Rusia thotë Kosova s'ka legitimitet se qyre jonë ndërtu në bazat kësaj. Mm? Mm-hmm. Na, që do të qëllosh përgjigja jonë, edhe çka do të bëjmë na bashkë, para parasysha e mi pozitë, opozitë, për një kohë gjatë që ta neutralizojmë efektin e parë i cili s'ka me qenë pozitiv për ne. Mm-hmm. Që është me razi berat. E qartë. Jo, kush ka me fitu zgjedhjet me metën pushtet e pi pushtetit marrë me shku në aeroport, s'po më intereson, mu kush ka me shku në aeroport. E qartë. Pa përgjigje, apo? Kalkulimet janë ka bënë bazat të ngushta personale. Malde, se që ajo politike e kalkulimeve të ngushta të personale, na ka prunë që situatë izolium, qëfar zhvillimi ekonomik? Ndërtimi autostradave zhvillimi ekonomik. S'ka zhvillimi ekonomik në Kosovë. Unë nuk omnim botë që ekziston një qeveri e cila thot i kemi 4-5 mijë vende punës e nuk tregon cilat sektor po punsojnë njerëz. Se s'janë 4-5 mijë vende punës. Mm-hmm. E kupton? Mm-hmm. Treja cilat i kanë hap. Do të thotë tema është krejt. Edhe bon ka patruar dur me 3.8% zhvillim. Çka o 3.8%? Në krahasim me rajonin nuk ka qeveritare. Investime qeveritare. Krejt është për shkak të investimeve publike, jo për shkak sektorit privat. Për dallim pe qeverive të mahershme, investimet direkte të huaja duket një rritje e lehtë. E lehtë. Sa është ajo? A i kemi mëri nivelin e vitit 2007? Nuk kemi, jo. Jo. E, klukna. Nuk e kemi mëri. Do më thonë, si jemi kërka hiq. 2007 në kemi pas ma shumë se 400 milion euro, tash si jemi as opera sajtë. E kena 2-300 dikon, do të më konë. As të 300 shë si jemi. Okej. A din, është e pa mjaftushme, bre, Kosovës i vynë 7% rritje ekonomike me punësu njerës, mm-hmm. Për me qenë veni cili po zhvillohet. Po. Me 3.8 që na mujnë me vazhdu, sa dojmë e rinia ka me na ikë krejtë në Evropë. E qartë. Të më thonë, se është kjo përgjigje për zhvillim ekonomik. Mirë, po, Kriministri Mustafa, për thotë, në do të pak ku për mi plas hasmit edhe ma shumë me zhvillim ekonomik. Qysh, ka mi plas hasmit? Me reforma thella ekonomike edhe me... Pa, ta nuk po dinë me të regu cilja është industria, cilja, sektori cili po rritet ekonomikisht në Kosovë. E kanë aprovu tash edhe ligjin, po mënej, këto negocimi kontrata i marveshjeve direkte me investimet e huja, ironikisht qysh mora veshone investimi i parë direkt në njërt një antë, me një biznes turk, i cila nuk di është rastit tash prap për minjerat e Novobërdës. Tash shumë shpejt punën shkruaj ajo, investimi i parë direkt është me prapë në biznes turk, pas çysh ka qenë me Kecin edhe me aeroportin e Prishtinës. Bravo, pse na më besu që është ndër më të mirë. Se ti po opozita nuk merret me këtu, na kena një opozitë që merret me tema shumë më të mëdha se temat e tilla. Jo, valla na mirë me këto tema. Po të pa lozonin e vogël, po pra kena një kaos të investimeve të huja, dyshimta të forma ndryshme lidhje direkte me presidentat huaj që janë të izoluar për pjesës tjetër të botës. E nga dhe ma tutje, në njërën ma kriminalet mundshme jeme të diskutu për një qeshtje që kishme hapë rrugën qytetarë më leviz pa viza në venin tjera. Po kjo du të me qenë breshaj për vedisim, Berat. Nëse populli jo nuk është vedisu, që ta është kur s'ka më vedisu. Mm-hmm. Nëse njerës të nuk e kanë qartë që vetëm vullneti i tyne për ndryshim ka me ndru jetën e tyne, na që shtu kena me metë edhe 20 vjetë tjera. Okay. Të ka me strukturë gjusë kriminale. Kriminalin pushtet, e cila e përdor pushtetin veç për pasunimin e vetë, e populli e cëti në për Evropë punat që ka durë, si s'po më interesant. Dhe më thonë, na nuk... po une e kom vrejt vedisimin të njerës tonë.
e shoh atë çdo ditë që njerëzit janë vetëdijshëm, po njerëzit dojnë ofertë me kredibilitet. Për me pas ndryshim të madh, jo për me të votu ty me hyrë në parlament, me pas ndryshim të madh. Po dhe rëndësor. Po rëndësor. E këto na nuk të kemi nevojë me shpik kur gjo për me bo atë ofertë në Kosovë. Okej, okay. I pas dhe numra 3, pro Timi Moza dhe Albin Kurti një personalitetet politike matë popularizume aktualisht në vendin tonë. Apo? Dhe është, po mënej, është për mu ishte interesante posaçërisht rejtingujt në komunë në Prishtinës. Pa dyshim që në fund kam të bo, pro jemi në fund të emisionit, pro në mesin e qytetarëve të Prishtinës, njëni për njerëzve më të polarizum posaçërisht këtu. A është kjo një sinjal që ju ndoshta do ta shfrytëni edhe kandidaturën për komunën e Prishtinës? Sigurisht i keni pa dhe ju këta numra. Keni pa numra ti. Jo, çto që po fleti okay. Si kom pa. Pra dikon ishte. A më tregon mani? Po, jo, po ti tregoj. Dhe me Kalbin Kurti ishte dikon 17%, ti ishe 16%, Mimoza ishte 14%, pastaj ishin këta tjerë që janë 90% thaçi Veseli, Mustafa, edhe këta. Pra në mesin e këtyre sondazheve që janë nuk janë të bëme për partive politike. Po se që është Prishtinë polariteti ke shumë i nalt i juaj. Të kompjuta dhe njëherë, po tash... Në vishë ta e përgjigje në njëherë. Se të dhe njëherë nga ka shkojna ma shumë, për një gjatë dim sigur, pra as dim a ka zhjetë përgjithshme, po e dim që ka zhjetë dhe lokale, pra, na kena me votu si janë zhjetë dhe lokale. A ki me marë pjesë, a ki me marë pjesë si votu, sa si i votuar? Mas pari nuk është vendimi jemi. Okay. E parë. E dyta është një vendimi alternativës edhe dy vendim eventuali bashkëpunimit me partitë e tjera, cilat dojnë ma shumë dinamizëm në ndryshim të Prishtinës, sësa që kemi pa diri tash. Qështë përdo këtë punë dhe i tash Prishtinë? Po që dhe ta tash pak ma herët për gjezën. Dhe kjo është, atër do ta vendosi ma vonë. A dini që është, për Prishtinë, na në alternativë kemi vendosë fare në fund. Që do të thotë në fund të vendosjes për këtë komunave të tjera. Po, e fundit ka me qenë vendimi për Prishtinë. Po, sepse është jashtëzakonisht i rëndësishëm. Pra, po insistoj, qysh pe konsiderojnë punën e deri tash me 4 vite u bën? Unë e kom shujt shumë qëto 4 vite dhe heshtja e me është shumë domethënse. Heshtja ko pasko është pranim. Edhe shumë rasti është mohim. Mohim. Po. Një pyetje direkte. Mos. A është ndeshkushme nëse një politikan kapet në flagrant duke kënë gjy? Si që patëm rastin e kryetarit Prishtinës me jahtën. Unë e me të kalzu drejtën se kom kuptu, shumë më ka ardhë keq për shpendin, nuk e kom kuptu pëse s'ka dalë me njëherë me thonë, po, kom qenë. Nuk e di. Unë nuk e di. A provoj me më shefë, vërtetë? Nuk e di. Një javë ditë. Nuk u deshtë me zgjatë një javë ditë mu marë me atë punë krejtë Kosova, në furë me dalë po kom qenë atë jatë. Mm -hmm. Apedin, edhe s'ka kur gjotë keqe, a është kryetari komunës, kryetari krye qytetit, oh. Që du me thonë, i cili ka bashkëpunim me gjithë operatorët ekonomikë në komunë të Prishtinës. Me që pak, i në të furë për një biznes që partia tina e ka cilësu si kriminel. Jo kriminel, po shkatrus të Kosovës. Për tash ajo problemi të ne. Ajo problemi më rënë shumë në devizin vetë vendosin. Mm-hmm. Që kjo është përgjegja janë. Okay. I lirë famë dhe shumë që kjenë komitet.